Përshëndetje nga qyteti i Vlorës. Në këtë episod kam kënaqësinë të kem të ftuar artisten e mirënjohur, beratase, por e martuar në Vlorë edhe jeton për 36 vitesh, Ludmilla Baballoku. Ludmilla, kënaqësi që të kam në këtë episod të radhës. Kënaqësia imja, faleminderit juve. Kush është Ludmilla përtej skenës? Si do ta përkufizonit veten tuaj? Do ta përkufizoja si një vajzë, një zonjë e vërtet, e qiltër, e pastër, e dashur dhe si themi neve gentile me të gjithë. Si ka qenë fëmijëria juaj dhe si erdhi pasioni për këngën, muzikën? Fëmijëria ime. Fëmijëria ime ka qenë e mrekullueshme. Qysh 4 vjeç, ka qenë babi im, aktor regjizor i teatrit që ka vënë gurë e themelit në teatrin e Beratit Mojsi Baballoku. Ai që ka spikatur disa, sepse normal familja është ai që ti spikat disa vlera, që unë qysh në Kopësht 4 vjeç kam fituar çmimin e parë dhe kënga e parë ka qenë shumë e bukur dhe unë mbaj pak mend, sigurisht, një motor të vogël, unë kam në shtëpi e bukur e pastër, ndrinë në motorno, unë e dua shumë gjithmonë pranë saj, unë qëndroj vjesha i mësoj diçka e tillë. Kam marrë që atëherë çmimin e parë. Pastaj kanë qenë erdhën festivalet për si quheshin atëherë për Fatosa e Pionier. Kjo ka mbas dhe në momentin që para se të mbaroja klasin e 8, i ndjeri profesor Xhevdet Dervishi takon babin dhe i thot, në Berat do të hapet një shkollë artistike, goca ka shumë talent, lutem djere në shkollë. Aty pastaj kam konkuruar, kjo ka qenë dhe dashuria është familjare, kupton, gjëja nuk vin kështu me Po patjetër. A keni ndonjë moment në skenë që nuk do të harroni kurrë? Momente unë kam pasur shumë të bukura, por janë ca momente që unë kam kënduar kur i thonë që kur kam qenë e vogël, 2 janë fjalët më të bukura në botë. Se i tillë ka qenë, ato ishin këngët që ne kemi kënduar përpara udhëheqësve. Për mua ato kanë ngelur. Unë jam artiste, prandaj thash që arti është për të gjithë dhe për artistët nuk ka ngjyra, nuk ka. Lëri që ajo ishte një tjetër dhe vërtet jo të gjithë mund të dilnin në skenë. Kjo ka qenë një shumë pozitive. Sot është nuk flas, nuk Çfarë do të thotë për ju që njerëzit ju quajnë një zë të rrallë të muzikës? Publiku. Do të thotë që pas kam lënë diçka, pas kam bërë diçka dhe uroj ta kem bërë mirë atë diçka, përderisa kanë arritur në këtë përfundim. Si e përjetoni dashurinë e publikut brenda dhe jashtë vendit, dhe ai publikut diasporës? Ju jam gjithmonë borxhlie, themi neve. Unë ndjej që kënaqësia e tyre është gjithmonë detyrimi im. Artisti vërtet këtë duhet të ndjej. Detyrim për të gjithë ata që e ndjekin dhe për të gjithë ata që vinë dhe e dëgjojnë. Ka ndonjë sakrifisë të madhe që ju keni bërë për artin? Shiko, puna jonë nuk vjen kështu pa punë. Arti nuk është pa punë. Neve kemi punuar aq shumë, ne kemi investuar për të ardhur këtu. Edukimi që është e para, që ta marrë seriozisht edukimin. Se ne kemi dalë shumë nga shkollat, por sa seriozisht e ke marrë atë shkollën. Është ashtu si juve keni shumë gazetar dhe nuk ka gazetar, dhe se sa realisht ti e ke prezantuar atë që ty të është dhënë për ta prezantuar. Unë kështu i shoh gjërat. A keni pasur ndonjë moment gjatë karrierës suaj që keni menduar të hiqni dorë nga muzika? Asnjëherë. Edhe kur më është bërë në një padrejtësi, unë kur vetëm kam thënë që do ta bëj madje më ka shtyr për ta bërë edhe më bukur, edhe më mirë. Ludmilla Baballoku është e njohur publikisht edhe për interpretimet e saj në muzikën e lesh shqiptare. Në pjesëmarrjet tuaja në disa festivale dhe koncertet e pranverës. Nëse rikthehemi pas në kohë, ato kohë të bukura, sa nostalgji të sjellin dhe emocion me pjesëmarrjen tuaj në këto evente të muzikës së lehtë? Unë do të them beshin aktivitetet të shkëlqyera atëre, punohesh profesionalisht, ashtu sikur në çdo lëmë, në çdo fushë,
punoj me plane, nuk punoj asnjëherë me, domethënë të bëhej zullum. Atëherë kishte një gjë që unë e them shumë shpesh brenda vetes, kishte një gazeta drita që thoshte artin revolucionar e bëjnë artistët revolucionar. Dhe unë duke hequr vetëm revolucionarin, artin e vërtet e bëjnë artistët e vërtet. Kaq duhet të shtoj. Ndjeshe shumë mirë, ndjeshe komode, të bënte përgjegjës, të ndjeshe përgjegjshme për atë që ti do të bëje, edhe që ka treguar që kishte vlera dhe nuk merreshin do si do artist, kishte në 10-1. Mund t'ishte, por si hunte dilte themu nga institucioni. Nuk kishte, domethënë që vajtja ime, unë që 14 vjeç kam kënduar me Këngën Qytetare të Beratit, me atë për prezantuar, pastaj në vitin 83 bësh një festival i klasave punëtore dhe na marrin nga shkolla artistike, na çojnë përfaqësojmë Beratin në Durrës. Atëherë bësh audicione, siç bësh për festivalet, por atëherë ishte një audicion i vërtet që bësh në Radio Tirana për vokale të rinj në për festivalin e radio televizionit në RTS. Edhe unë nuk kam bërë audicion, unë jam përzgjedhur nga një njeri mrekullueshëm dhe përgjegjësi i redaksisë së muzikës Spartak Tili, që unë e kam dashurinë më vete, një profesionist i zgjuar, i mençur dhe shumë korrekt. Nuk më ka parë se kush isha, se si këndoja si lur, por aty poshtë ke amfiteatri Durrësit, komunikon me një pedagogun tim që e ka pasur në institut, në paralel, edhe që i thot, kush është ky zëri, kush është ky vokalist, po më pëlqej kërka shumë. Unë kam qenë në vitin atëre që ne do konkuronin për në akademi, domethënë siç kishim neve, siç ishte shkolla atëre, dhe më thret profesori, ajde më thot mua se do të prezantoj me një shokun tim të kursit. Atje këtej dhe ai më bën vetëm pyetje. A ke dëshirë të vish në festival? Jo, unë në festival nuk kam dëshirë, sepse dëshirat e mia janë këtu. Ti do vish në festival, më tha mua, të radios. Ka qenë në dorë konkursi i klasave punëtore në Durrës. Çfarë viti? 83. 83. Dhe unë këndoja një këngë të profesorit tim, të Ndirit Xhevdej Dervishi, një nga muzikantët e mrekullueshëm të Beratit, të parë domethënë që kanë qenë drejtuesi i bandës së qytetit, në atë periudhë që unë kam qenë në shkollë. Edhe nuk e kam besuar këtë faktin që do shkoja në festival, dhe kur kanë ardhur pastaj në drejtorinë arsimore dhe të kulturës, që ka qenë një e përbashkët, më kanë ardhur materialet muzikore në bazë vokalit. Këtë kishte të mirë atëherë. Kënga zgjidhej në bazë të vokalit të këngëtarëve. Pra nuk e zgjedhte këngëtari këngën. Absolutisht jo. Unë kam vajtur në Radio Tirana, kam marrë 2 materialet, një të Naim Gjoshit dhe të Basir Bushkashit, dhe një të Kozma Larës, dhe autorin e tekstit nuk e mbaj mend, për çudi. Marr 2 materialet, në 1 dhjetor filloheshin, sepse u sistemuam në hotel dhe fillonim provat që bëshin, prova shumë sistematike, jo të vesh tani. Aty dhe madje Naim Gjoshi, duke mos më kam qenë vit 4 shkollës mesme, duke mos më njohur si vokal, i thotë Takut, ç'është, nuk ti do ta dëgjosh njëri, tha Spartakut. Pastaj se nuk e besoni, se unë kam qenë shumë i imët, ja fjalë vërtet. Kam qenë shumë i imët, po ti do ta dëgjosh njëri, tha Taku. Pastaj ti do të aty pastaj ka filluar bashkëpunimi, ka qenë në festivalin 23 që unë domethënë që në njohje kombëtare, sepse aktiviteti im ka filluar shumë e vogël, që në Kopës, që nga klasë e parë, pastaj derisa mbarova klasën e 8, pastaj derisa, si ju thash, në vitin e parë unë kam qenë dhe në vitin e parë kam kënduar, kam dhe një detaj shumë të bukur me Kozma Dushin në estradë. 14 vjeç, unë kam kënduar këngën e filmit Kur gjiroi një film. Një mrekulli dhe na kam pritur shkëlqyer me komi, nuk kam qenë. Dhe në sa festivale ke marrë pjesë apo koncerte pranvere, nëse kujton ndonjë moment veçantë? Po, në festival kam qenë pastaj në festival. Ka momente shumë të bukura, por nuk e di ti them apo jo. Do thuash një moment veçantë. Momenti i bukur ka qenë festivali 23 që unë kam marrë direkt çmimin e 3, edhe si interpret dhe si këngë.
Pastaj ka qenë një nga këngët, pastaj ka qenë festivali 24, ka qenë festivali 25, që kanë qenë këngë që kanë pasur shumë madje unë ja kam kërkuar drejtorit të Ndjerit Marashajati atëherë sepse mu vula e këtyre këngëve të mëdhaja, e kupton që ka qenë viti që është larguar Vaçi atë vit nga festival, nga doli në pension, siç ishte rregulli që doli 50 vjeç, 55 vjeç. Në pension që Vaçi ishte një... Unë e kam pas idhull atë, Nezmje Pagarushën, unë do të them dhe për Zeliasinën që e kam dash fort. Artiste e madhe. Edhe më vjen keq, nuk dua që të harrohen këto emra, Valdete Hoxha. Unë jam rritur me këto pasqyra, këto kanë qenë pasqyra ime, si këngëtar të mrekullueshëm. Cili është sekreti që e bën zërin tuaj unik dhe të paharrueshëm? Sekreti, nuk ka sekret, në momenti që ti nuk abuzon. Kur ta them që nuk abuzon me të luash me vokalin, zëri jonë është një kord, është një tel që ty ta ka bekuar, ta ka dhënë Zoti, i madhi Zot, dhe ti ta keq përdorësh. Nuk është një tel violine që ti e ndron, e luan e gërvisha dhe ja. Në momenti që ti po të erdhi gërvisha, pastaj ke, por është të luash, të mësosh, prandaj është edukimi, shkolla që të çon teknikën, të mëson ty teknikën vokale. Në momenti që ti je korrekt me këtë çfarë ti je dhe zgjuar për ta marrë, sepse ti mund të jesh, por nuk e ke marrë dot, janë shumë gjëra, siç ndodh në çdo deg. A e keni ndjerë ndonjëherë që arti juaj nuk është vlerësuar sa duhet? Unë nuk mund ta them këtë që nuk na... Të gjithë, unë kam ndjerë vetëm këtë. Na vjen keq që ka ardhur kjo kohë që nuk vlerësojnë ju që jeni vërtet për të vlerësuar. Këtë ma thonë shumë shpesh. Dhe na dhëm kjo gjëja. Na vjen keq Ludi pse s'bën diçka. Bëj diçka, por në treg janë këto gjëra që edhe këto duhen, nuk na pranojnë neve, i kam thënë. Jo se s'na pranojnë neve. Ti shkon në një festival dhe ti nuk e ma, ti duhet të çosh produksion atje dhe duhet paguash paranë e madhe. Përse, kur në të gjithë botën arti paguhet. Duhet paguhet artisti dhe unë ngelim në takot. Pra, Ludi ka qenë gjithmonë me muzikën e vërtet dhe jo me të pasuruar. Dhe kështu do vdes. Dhe kështu do vdes. Prandaj është i pak me vetveten? Jo, ajo është... Kjo është marrëveshja që kam bërë me veten time dhe përpiqem të jem shumë korrekte. Atë që më ka thënë Ludi brenda. Ludi që më thot brenda mua, unë përpiqem që ta rezatoj, ta nxjerr, ta reflektoj. Nuk më lë mua Ludi vetë. Unë prandaj thash që ne shkojmë në shumë evente, unë shkoj në shumë koncerte. Unë për festat e Nëndorit kam qenë në Suedi. Kam qenë 3 herë në Suedi, kam qenë 2 herë në Kroaci. Për festat, lërë për festivalet që kemi vajtë në Kroaci, shumë gjëra që thash, janë shumë gjëra që unë nuk i kam përmendur. Unë kam shkuar për festat e Nëndorit, isha në Gjenevë si vjet. Ama atje më është dashur të këndoj këngë të gjitha trevave. Kur jam futur atje te koncerti, më tha dikush, nga jeti, më pyeti nga Vlora. Po kush e dëgjon jo nga Vlora, sepse kanë një lloj mentaliteti shumë të gabuar. Unë nuk prirem nga mentaliteti. Unë i lë gjëra ta dëgjoj, ta shoh se çfarë po më tregon ky, pastaj nëse do të më duhet të jap mesazhin tim, e jap. Nëse unë nuk duhet ta jap sepse mesazhi im shkon në vesh të shurdur, nuk e jap fare. E kupton, dhe prandaj zgjedh thjeshtën ose zgjedh që po. E kupton? Edhe kur më ka dëgjuar atje, kur më dëgjoi në Gjeneva i zotnia, që ishte fonisti atje i aktivitetit, ai më tha, më kërkoi ndjes, të më falësh. Që do të thotë, më është dashur të këndoj. Të gjitha 3. Përpos vokalit tim që unë kam qenë sopran dramatik, unë i bëj të gjitha. Domethënë është e brendshme ajo. Unë kam shumë qejf, ne kemi një folk kaq të bukur, kaq madhështor, që është gjuna ta basardojmë, ta shkatrojmë, ta bëjmë, e të tjera. E di si më duket folku janë, si një vajzë e bukur që t'je ke nxjerr atje te semafori. Ky është bërë këngës tonë. Ma për këtë më dhëmë kënga shqiptare. Lëra muzikën e lehtë pastaj që nuk e di ku po shkon, që s'po ngel asnjë gjë që të ngeli diçka e bukur. Pra, mendon më mirë e varfër në thojza dhe të bësh art të vërtet se sa të pasurohesh në një art që nuk quhet art. Jo, kjo është. Po. Jam shumë e prerë, unë jam idealiste.
Kjo jam. E dua artin e pastër, artin e vërtet. Madje më dhëm kur dëgjoj disa që shtrëmërojnë këngën, sidomos këngën qytetare Berace, shumë bukur që e merr dhe këndon. Mos e deformo. Kush është deformimi? Deformimi i tekstit, lëre ke vija melodike që fusin dhe ca melizma që ajo është. Prandaj Editi, e mrekullueshmja Edit, e kërkonte këngën specifikisht. E dua të pastër. Dhe ne jemi përpjekur ta bëjmë të pastër. Jo i përpjekur, ne këta jemi. Unë e kam në gena atë, nuk e ndryshoj dot, dhe të dua sa shumë humor bëj unë, sepse unë jam dhe ludi humori. Që jam shumë natyrë sociale, sa më thonë, viti si ka mundësi, se kur më shohin kështu për e parë, dukesh mendje madhe, që të shoqjet e shkollës ti e mendje madhe. Të pyes për diçka nga ka origjinën e emri juaj, Ludmilla. Unë kam dëgjuar Ludmilla edhe jashtë në Ukrainë, Rusi, Ludmilla. Dëshira e Timeti, aktor, e kupton regjisor, aktor, dhe ai më ka vendosur që kështu. Pasi lloj përjardhi, vetëm nga që kanë qenë marrëdhëniet atëherë Rusi, Shqipërisë që ishin. Por që shkurt thrasin Ludi. Shpo bukur më kanë. Ka dhe që më thrasin Milla. Aha. Po shumë rrallë besoj. Kam shumë rrallë këtë dhe kur më thrasin i kështu them, dalë si më tha, po mirë, bëj. Ndihesh më shumë Berata se apo Vlonjate? Unë ndihem jam krenare që jam Berace me Vlera, që jam dhe kam ardhur këtu dhe vërtet kam përcjell Vlera dhe ka dhe Vlora ka vlerat e veta. Vlora ka një gjë mikut që po i tha mikut, mik e kam mik për kokë. Pastaj nuk kam çfarë them, që është një vlerë shumë e madhe. Nuk të fal. Nuk e fal as mikun, thot i madhi Petromarko. Himara që nuk fal as mikun. Një pyetje që ndoshta mund të jetë pak e vështirë për juve. Nëse ndodhesh në një skenë dhe të kërkojnë të këndosh vetëm një këngë, do zgjedhësh shot ose Berata ose qytetare Vlonjate ose Labe. Do këndoja këngën Labe, sepse e kam dashuri. E kam shumë dashuri. Dhe këtë e kam treguar në shumë aktivitete. Ju thash pak më përpara që kam kënduar, jam prezantuar dhe tani në Agrigento dhe në Holland unë jam prezantuar me këngën Labe, me asnjë gjë tjetër. Në Rusi prap me këngën Labe. Këngën Labe, përpos këngës Labe, kam kënduar dhe këngën qytetare Vlonjate. Dhe po të më shikosh mua në Rusi, më ke dhe me sister në dorë duke kënduar këngën qytetare, ama më ke dhe me këngën Labe. Ju mungon ndonjë gjë nga koha e rinisë që sot nuk e gjeni më? Sot nuk gjen dot sinqeritetin e vërtet. Sot nuk di kë ke mik, si thaj, armiku im është dhe armiku jot. Nuk e di, nuk merr. Sot nuk e falenderime. Sot nuk kam mirënjohje. Përveç të gjithë atyre që të ta dim vlerën. Jo, ashtu siç ju thash që parë, Beratin e falenderoj vetëm për këtë gjë, për i cili më ka dhënë mirënjohje qytetit, nderi qytetit, më ka dhënë ambasadore paqe, domethënë mi kanë dhënë që të gjithë titujt. Nuk din çfarë të bëjnë. Domethënë ato që ata i kanë në dorë për të mi dhënë, mi kanë dhënë, faleminderit që e kam justifikuar, se mund të them dhe këtë që je ti më thon vlerë dhe faleminderit që të kemi ty vlerë Ludi, sepse dhe kur më pyet dikush Ludi, ti andej këtë, i them ja u them sepse pyetja më vjen me tendencë, i them nuk më merr njeri mua për sytë e bukur. Më merr sepse bëj diçka dhe unë. Mendon se je një artistet me fat që këndon dhe qytetare Beratase dhe qytetare Vlonjate dhe këngët Labe, por dhe muzikën e lehtë, zhanre të ndryshme muzikore. Falenderoj Zotin për dhuntin që më ka dhënë. Falenderoj Zotin që më ka bërë t'i përshtatem e sidomos për këtë situatë që në këtë kohë që duhet të jesh me këmbë në tokë. Vërtet duhet të jesh sot, duhet të jesh vërtet me këmbë në tokë. Së fundi një mesazh për të rinjt, për brezin e ri që duan të këndojnë, ta përqafojnë artin dhe muzikën. Mos harroni që kemi një folk të mrekullueshëm. Kemi këngën fantastike për të cilën u punua aq shumë nga të mëdhenj Çeskzadeja, Pjetër Gaci, që unë heq kapelen, Shpëtim Kushta, të gjithë profesorët tanë, Dimos Dizdari, Feim Indjeri, Feim Ibrahimi, domethënë që është punuar në mënyrën më absolute për të bërë specifikisht këngën shqiptare, muzikën e lehtë shqiptare, që e bëri Vaçen Vaçe, që e bëri
e të tjerë këngëtarë, Toni Ndryshana, që ata kanë qenë një modeli ynë. Neve, Liliana Kondakçie, Maqazimi, Lindita Sotën, ku diun çfarë emra, po them Alida Isku, ne mrekullueshme Alida Isku. Do më thënë, janë ka shumë emra të më falin të gjithë ata dhe ato që nuk e kam kohën, nuk më vinë të gjithë emrat. Një përshëndesim të gjithë. Duke i përshëndetur dhe duke përqafuar dhe duke patur gjithë mirësitë e botës kudo që t'jenë brenda në familje edhe në çfarë do zemra. Ludi, unë falenderoj shumë për këtë bisedë të këndshme, të suksese në vazhdim. Miq të dashur, klikoni në kanalin e YouTube Gazmendagaj për video interesante dhe interviste me personalitetet e artit kulturës shqiptare.